Falinderit, zonja kryetare, të dashur qytetar, që në momentin ku pas përfundimit të çdo raportimi nga krerët e institucionit të reja drejtësis, nga kjo anë salës vin duartokitje entuziaste, e kuptoni se si është rezultati i deri tanishëm i reformës në drejtësi. Sa kohë këta janë të lumtur dhe duartokasin për punën e pa bërë në përfundim të raportimit se cilit prej krerëve të institucioneve, e kuptoni që janë në harmoni të plot. Drejtësia e rejet pa prekshme të vjetër nuk regulohet as me rezoluta, as me rekomandime e as me këshilla në këtë sal. Kështu e kam byllur fjallën time eksaktësisht një vit më parë, ku një lloj si sot miratonim rezolutat për institucionet e reja të drejtësisë. Ka kaluar një vit dhe për fat keq, asgjë s'ka ndryshuar. Ne vazhdojmë të bëjmë sikur rekomandojmë, ndërkohë që institucionet e drejtësisë vazhdojnë të bëjnë sikur punojnë. Kjo është tashmë një histori e njohur prej 32 vitesh, ashtu siç është i njohur edhe fakti që në Shqipëri ka një kategori individësh që për shkak të statusit, pozicionit apo pasurisë kanë statusin të paprekshëm. Ishte kjo drejtësia që ne donin të shëmbnim kur miratuam reformën drejtësi me 140 vota në vitin 2016. Kërkuam të shëmbnim drejtësinë e mikut dhe të shokut, drejtësinë e ndërhyrjeve politike, drejtësinë që ulte kokën për parat paprekshmëve. Sot pas 7 viteve, me keqardhje dhe thellë, mund themi se nuk ja kemi dalë ende. Ne vazhdojmë të kemi drejtësinë e mikut dhe të shokut. Vazhdojmë të kemi drejtësinë që pranon ndërhyrjet politike. Vazhdojmë të kemi drejtësinë që ende nuk ka gjetur kurajon të ngrej kokë përpara cilit do. Ne vazhdojmë për fat keq të kemi drejtësinë që për të mbuluar lirimin e paligjshëm të Sajmir Tahirit, shpall në media pa ndodhur ende arrestimin e Vangjush Dakos. Ne vazhdojmë për fat keq të kemi drejtësinë që për të hetuar Erben Ahmetajin pret sinjale publike në për studio televizive nga Kryeministri Edi Rama, nëse ai jep sinjale se e ka lëshuar prokurorët Marin Kurajo jo vetëm ta hetojnë, por mundësisht edhe ta denigrojnë. Ne vazhdojmë për fat keq kemi drejtësin që për të hetuar arrestuar një politikan të lartë, me pasuri e para të gjetura tashmë prej kohësh jashtë vendit, po pret sinjale se kur arrestimi i tij do t'i shërbej Kryeministrit për mbuluar skandalin e rallës qeveritar. Ne vazhdojmë për fat keq kemi një drejtësi ku Këshilli i Lartë i Prokurorisë i lejon vetes shëndërojë në familje një prokuri të tërë dhe brenda një viti të emërojë aty jo 2, po plot 4 persona brenda një familje. Asnjë reagim apo sqarim publik për këtë, i vetmi shqetësim i Këshillit të Lartë Prokurorisë gjatë ditëve ka qenë pse drejtuesi i saj do t'i nënshtrohet procesit vetingut. Ne vazhdojmë për fat keq kemi një drejtësi ku Këshilli i Lartë i Prokurorisë nën këmbët e kryeministrit pret t'i shkojë në sallë ambasadorja amerikane që të mos emërojë drejtues të SPAK-ut, një të preferuar të Edi Ramës, për dikë tjetër që në fakt ishte i vetmi që nuk pranoi t'i shkojë si vartës në zyrë kryeministrit kur ky i fundit tentoi të hapte konkursin kryeministror për ta përzgjedhur ai vetë drejtuesin e SPAK-ut. Foli këtu kreu i lartë, kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, na sqaroi edhe pse nuk ishte impresionuar nga prezenca e ambasadores amerikane atë ditë në sallë. Në fakt, ai e di pse ambasadori amerikane ishte atë ditë në sallë, sikundër di që ai bashkë me kolegët e tij ishin thirrur në rreshtë për të deklaruar mënyrën, nga kryeministri sigurisht, mënyrën se si do të votonin atë mbledhje dhe se kë do duhet të zgjidhnin si drejtues të SPAK-ut. Pasi që kaluar në pyetje dy kandidatët e tjerë në zyrën e kryeministrit, i vetmi që nuk u paraqit atje si vartës ishte në fakt ai që u zgjoll, ndërsa dy të tjerët kishin raportuar se si do drejtonin prokurinë e posaçme përpara procesit votimit tek kryeministri dhe gishtin se këtë do duhet votonte ky zotria që raportoi këtu dhe tre të tjerët që i keni zgjedhur ju në mënyrë të njëanshme si antar të Këshillit të Lartë Prokurorisë se kë do duhet të votonin.
Ne vazhdojmë për fat keq, kemi një drejtësi ku prokurori i përgjithshëm që ka larguar merr bekimin e majorancës në këtë sall vetëm pasi provon se është besnik i familjes kryeministrore dhe hell në erë një dosje të tërë duke veçuar procedimin me numër 335 fraksion 1, ai e di për çfarë bëhet fjalë, dhe duke shpallur të pa identifikuar atë që e identifikon lehtësisht çdo qytetar në rrugë. Por që për prokurorin e përgjithshëm, aso kohë e prokurorit çështjes, mbetet edhe sot e kësaj dite, si personi i moshës 45 vjeç me flokë të shkurtra, apo përdorusi automjetit me targa AA653DM. Ne vazhdojmë për fat keq të kemi një drejtësi ku gjykata kushtetuese, pasi merr në punë në të njëjtin pozicion drejtorin e kabinetit të ministres Spiro Pali, ka një standard për bordin e ushqimit dhe një standard për bordin e karburanteve, edhe pse janë identike me dallimin e vetëm që për dytin kryeministri ka interes të drejtë për drejtë. Prandaj të nderuar koleg, sa kohë ju në këtë sall i mbushët institucionet e reja drejtësisë me miqt dhe shokët tuaj, dhe ato vazhdojnë edhe në detyrë të sillen si miqt dhe shokët tuaj, qytetarët do të presin më kot drejtësi. Ajo do tjetë drejtësia juaj, por jo drejtësia që presin qytetarët. Ajo do tjetë drejtësia e kryeministrit, por jo drejtësia e qytetarit zakonshëm. Ne do të vazhdojmë, bëjmë sikur lëshojmë rekomandime, ndërkohë që institucionet e drejtësisë do të vazhdojnë me qoka e ndere, duke quar familjarët tuaj, sa në një prokuri e sa drejtues në një prokuri tjetër. Gjatë tyre ditve është e vërtet, ne jemi duke punuar për disa ndryshime në ligjet e reformës drejtësi. Opozita është përfshirë në atë proces që në nisje me bindjen e plot që reforma në drejtësi duhet të ecë përpara, duke u përpjekur të shpëtohet aq sa mund shpëtohet. Edhe në atë proces, unë dhe kolegët e mi jemi dëshmitar se si institucionet e reja drejtësisë më shumë kanë merakun se si të rrisin kompetencat apo privilegjet e tyre dhe jo se si të shërbejnë më mirë qytetarëve. Dua të jem fare i qartë. Opozita mbështet dhe do mbështes çdo ndryshim që rrit eficiencën dhe efikasitetin e sistemit drejtësisë. Por ne nuk do të mbështesim asnjë rol të shtuar të prokurorit përgjithshëm të procedimit 335 fraksion 1, asnjë lehtësim të rregullave të hyrjes në sistemin e drejtësisë, asnjë favorizim apo lehtësim për antarët familjar të Këshillit Lartë Prokurisë apo Këshillit Lartë Gjyqësor, që kërkojnë privilegjet shtuara për veten e tyre. Reforma në drejtësi ishte dhe mbetet kërkesa e shumicës dërmuese të qytetarëve shqiptar, që mendonin dhe besonin se kjo reform do të jepte fund pandëshkueshmërisë, do të siguronte barazim para ligjit dhe do të ishte përfundimisht statusin të paprekshëm një grushti njerëzish që kontrollojnë qeverisjen dhe ekonominë e vendit. Për këtë arritur këtë qëllim, vota jonë do të jetë gjithmonë pro. Por vetëm për këtë. Qytetarët duat fillojnë të marrin mbrapsht besimin që investuan tek reforma në drejtësi, duhet shohin që ato që deri dje gëzonin statusin të paprekshëm, të ndjejnë frikën e asaj që ne e quajmë drejtësi e re. Koha është tani, ju siguroj nderuar koleg se nesër do të jetë shumë vonë. Faleminderit. Fjala për ministrin Manja, përgatitet zonja Jurita Tobaku.